themi mirëmëngjes și cu SV. Shpejt mbaroj. Po puna mbarova, mbarova. Për të përgatitur recetat e ditës, edhe sigurisht për t'ju treguar që çdo gjë mund ta arrini apo jo në çdo moment. Si thuhet? Filloj me recetën e parë. Se mendohesh, se mendohesh. Shohim një herë se çfarë do gatuajmë direkt në recetën tonë në ekran, për të treguar një recetë të shpejtë, të cilën vazhdimisht do ta gatuaj me lëdëpron tonë. Atëherë ja, keni pra thjerza, të kuqe me salcë domate dhe hithër. Një qep, dy thelpinj hudhër, një deg selino, një filxhan çaj thjerza të kuqe, dy karota, dy lugjelle qiqra, dy lugjelle makarona të vogla, një dorë hithra, një domate në rende, vaj ulliri gjalp, krip, piper i zi. Dhe çdo bëjmë ne? Ne do hedhim të gjitha këto produkte që unë i lexova në recetën e shkruar, të gjitha si që janë, do t'i shtojmë në tenxherën ton LDPro dhe aty do të gatuem për 20 minuta, ne do të vazhdojmë pasaj punën ton të qeta. Sepse këtë tenxherë me presion, si po tenxherë? Ja, po tenxherë, tani do të porositet nga shikuesit që ndoshta, ose nga anvisat që ndoshta kam betur pa e bler, pa e porositur këtë tenxherë, keni numri në ekran për që u sill interesante pik alë në shtëpin të tuaj. Do të vi bashkë me një dhurat, do të vi gjithashtu me librin e manualin e përdorimit në gjuhën Shqipe dhe gjithashtu me një libër me receta që besoj do t'ju ndihmojnë sa do pak në kuzhinën tuaj së bashku me zonjën tonë Albana që do t'i japi vazhdimisht ide dhe alternativa. 100.000 lek këtë vjetra, kaq kushton kjo tenxhere që ka këtë kazanin e inoksit, për cilin ne jemi shumë të kënaqur, duke qenë se është një kazan, një material shumë i mirë, që nuk ngjit absolutisht një shkëlqim i jashtëzakonshëm, kështu do të jetë për shumë e shumë vite, nuk ngjit, nuk gërvishte dhe është shumë i përshtatshëm për të gjitha recetat për shëndetin e familjes tuaj, është i shëndetshëm për gatim. Tani më një herë le të tregojmë hapat. I vendosim gjitha produktet. Kursen dhe energjin, këtë për logaritje, këtë për bërë logaritje, kursen energjin së është vetëm 1.000 vat. Dëmër, na kanë qëlluar nga janari, shkurti, marsi, jam tre festa, do thoni u tre festa, dy festa, unë për janar, mora dhurat vërtet të këndshme, mora lullet, mora tortën, u knaqa me thënë drejten, e smur u knaqa jashtë mase. Në shkurt, pa tjetër, a i 14 shkurti që unë them nuk e festoj, po mora shumë dashuri nga njërzit të shpis, pa tjetër. Në marsi, është të marsi, po për logaritje. Po pritës ka e nga komë, atrit. Po jo, po unë i kam prehur dhëmbët për të tenxherën. Në e them, gocës, bje telefonit të keqin mami, dhe bëja mami dhuratë të tenxherën. Dhe bëjo si kur nuk e di, si kur nuk e marrë vesh, por unë i them në këtë mënyrë. Mi tani aq miq kemi ne të interesante pikalës, ka nevojë që të telefonoj, por shikuesit që na ndjeku do ta patjetër ta ndjekin rrugën e telefonatës, sepse do të pyesni çdo gjithçka që keni nevojë të dini rreth përdorimit, rreth gjithçka e tjetër. Keni manualin e punës këtu butonat, për shkak se do të kemi thjerëza, do ta shtypim këtë butonin bin, direkt do t'i hedhim produktet tani Albana, të vazhdojmë me punën dhe do ta programojmë tek sigurisht tek 20 minutësh. Shifrat 20. I vendosim të gjitha produktet. Ja, një sekund. Dhe shumë kollaj është puna. Mos më largo, se më duesh. Absolutisht, ja. E vendosim direkt në punë tani. Zgjedhim 20 minuta kohën. Se shof këtu për këtej. Edhe gjithçka do na vej mbarë, pasi ne duam të shijojmë recetën ton të thjerëzave. Ta kthej për këtë nga vetja ime që t'i shofim minutat. Pra, do t'a programojmë tek 20 minutë që. 20 minutë, po. Aq me ndonë se është përdorimi për minutajë për... Aq, për të vetën arsye, nëse unë do t'kisha qiqrat e pa bëra, pa tjetër që minutajë do ishte më i gjatë. Pra, unë me ndonë që t'i vëtë të gashme, i ka marrë të gashme, që në fund fara unë t'i hedhë, i hedhësh të gjitha produktet aty. Jo, të gjitha produktet i hedh tani unë. Në fund fare unë do të shtoj se kisha vënë 30 pjesën e bër. Pra mua më duhen thjerzat e kuqe patjetër, më duhet qepa, qepa thjerzat e kuqe, kam të makaronat e vogla, të makaronat elbore. Nuk do t'i vendos me makarona fide, më pëlqen elborja nga që kanë pak a shumë një mas. Patjetër karrota, karrota dhe hudhrën që unë them vazhdimisht që mua më duhet. Dhe çfarë? Do bëj një ndryshim, do bëj një ndryshim që hudhrën nuk do ta tre.
se do tretet, nuk do ta shtypësh. Nuk do ta shtypësh, do vazhdoj të tretet në me aq minutash, të presionin. Pra, unë them 2 thelpi hudra, kisha vendosur 3, sepse mendova që ti shtyp, po 2 do t'i vendos direkt. Pra, tek të 2 unë jam direkt këtu. Okay. Do të shtoj. Që ku shtypni butonin, se dhe unë konfuzova, ku shtypni butonin bin, pra që është po? Tek fasulet, dhe dihet që fasulet në kohën e tyre kanë 40 minuta kohën e zjerjes. Pra do t'ju dali 40 minuta këtu, do t'a gradoni tek 20 minuta, që pra do t'i ulni minutat nga 40 në 20 minuta. Shifeni? Ndaj edhe unë i ula me njëherë avash avash të gjitha minutat, njëra pas tjetrës, që të arim tek thjeshta, se duan në gjysmën e kohës pra. I shtojmë tani produkte, të lutemi, shtojmë produkte që ta mbyllim pakën? Direkt, direkt. Fillon dhe gjalpi që të shkri. Edhe karotat. Një përzirje të vogël, ne i japim pa? Po do t'japim pa tjetër përzirje të vogël. Një sekund. Shtojmë edhe qepën. Pa tjetër që kam selinon. Fillimisht do të shtypni programin që dëshironi pra përzierjen, në mënyrë që edhe tenxherja të filloj të ngrohet pak, derisa të shtoni njëra pas tjetrës të gjitha produktet, kjo do të jetë një supë tepër e shijshme. Kemi gjë tjetër Albana që të mbyllim kapakun? Pa tjetër, shtojmë salcën, masën, pak fare piper do shtoj, do të lënë në fund fare, si kurse do të shtoj dhe një pjesë kripe, pra shtova gjysmën, si të kripa, edhe tek, këtu, do të shtoj. Okej, një supë plot, lera. Hitrat e thata, sepse duaj që të më marim pak, tani, pjesën e qyqreve të ashtoj tani, të gjitha. Sepse të janë gjysëm. Që të gjitha. Pra, një përzirje të vogël, sa dhe unë të sjell, masën e ujtë. Masën e ujtë, tani, për sa të mbulohen të gjitha produktet që hodhëm, në lëdë pronto. Edhe, okej, mund t'i shtosh edhe pak tjetër. Mendo, shtosh edhe pak. Atere, këtu asë një gjë nuk do të largohet, sasia e ujit dhe e lëngut që do t'jetë në fund, do t'jetë lëngi plot, si për një kujdes, bol, mjafton. Ne kemi supë. Po, është supë, do të përfitet dhe nga makaronat elpë që... Pra ndaj dhe i shtova dhe më tepër, sepse supa e kërkon lëngun. Përfundoj i gjela, në t'i vendosim të një... Shpejt e shpejt. Kapakun, ja, shpejt e shpejt, ngele pa. Po dale më një kibono, pak dale. Letë filloj puna me të nxeren ton inteligente, besoj se do tjetë një zgjidhje shumë praktike dhe është shumë praktike për këdo që e ka marrë edhe ka porositur këtë të nxere, është shumë kolaj për ta pastruar kazanin, është 6 litrë si kundër thash, dhe inoxi është një nga produktet më të rekomenduara për të gatuar, shëndetshëm, pa gërvishtje, pa unë gjitur gjela dhe pa shpenzuar absolutisht energji, apo edhe sasi yndyre, si të duke qënë se nuk gjitë dhe nuk kemi nevoj shumë të shtojmë yndyrë. Në të presim 20 minutëshim për ta servirë më pas supën ton me thjerëza, për gjithë familjen ton të rezes, dhe besoj se dhe ju tashmë jeni duke në ndjekur edhe keni numri në ekran, por ositeni në interesante.lo, ju vjen së bashku me një dhurat kjo të nxere, por gjithashtu do të merni librin e recetave dhe librin e manualin e përdorimit, që është gjithmon në Shqip. Recepta për vakte të shpejta, të shëndetshme, efikase për të lehtësuar punën, nuk harxhoni energji, kështu që LD Pro është këtu për ju, ne e ofrojmë ne, në më thonë, interesante.l, do t'ja usiel për 100.000 lek në shtëpin tuaj. Telefononi, telefononi, dhe telefononi dhe thuajni që kemi ndjekur programin Reze Djeli, sigurisht dhurata ju vjen pikërisht duke në ndjekur ne. Faleminderit për vëmendjen ne deri tanishme, sepse sa herë që kemi folur do ta lëmë dhe hapësirën tonë të komunikimit, gjithmonë keni qenë shumë detajiste, aq shumë sa ne na keni habitur. Për çdo recetë, ja dhe Albana e grisi dorashkën. Po se shëndosh, është çështje shëndeti. Mos i nxjerr gjitha sekretet. Mos i nxjerr të mos i nxjerr gjitha sekretet. Okej, gjithmonë thjerzat. Sa herë madje më kujtohet sa herë kemi gatuar në shtëpi, dhe gjithmonë kemi patur pastiçe për t'i shoqëruar. Kombinimi i legumeve me edhe kjo ka ardhur, të them të drejtën, rastësisht. Rastësisht ka ardhur.